Punonjës të bypassit Fier Vlorë kanë dalë para ditën e sentes në protest për para kuvendit për të kërkuar rrogat e pashlyera kundrejt tyre. Pranë tyre është afruar edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha së bashku me deputetët e tjerë, i cili u ka garantuar mbështetje për zgjidhjen e problemit të tyre. Punojësit për ndërtimin e bypassit në zonën e Vlorës dhe të Fierit janë ngritur në protestë. Me anë të protestës ata kërkojnë pagat e tyre. Punojësit deklarojnë se janë mbi 1000 familje që kanë 16 muaj pa marrë paga. Kreu Partisë Demokratike ka mbërritur në protestë duke inkurajuar protestuesit që të vazhdojnë protestën deri në marrjen e pagave. Ai është shoqëruar nga deputetët e qarkut të Fierit. Këtë biznes që shikon këtu dhe këta punëtorë që janë këtu kanë punuar atë bypass. Dhe ky biznes janë ata që po të marrin lekët këtu, ta kenë të qartë ata. Janë ata që po të marrin lekët këtu, një pjesë do t'japin detyrimet që ka. Dhe pjesën tjetër ata hedhin për këtë popull, në të cilën hapi vend e pune për të punësuar, për të dhënë të drejtën e tyre që të jetojnë në këtë vend. Kjo garanci, sipas informacionit të opozitës që ne kemi kërkuar, mjafton dhe tepron për të paguar detyrimet që shteti tashmë pas largimit kësaj firme mashtruese i ka nën kontraktorëve. Dhe jo thjesht nën kontraktorëve, po mira familjeve dhe familjarëve, të cilat kanë të prapa mbetura rrogat e punës e djersës tuaj. Si pas informacionit ton, kjo pagesë nuk kryet, sepse ka korrupsion. Korrupsion qeveritar dhe korrupsion krye ministror. Një nga protestuesit i kërkon bashkës që të ngrejë zërin më fortë për ta dhe ky veprim të ketë rezultat.